kërkon të arrestoj kryetarin e partis më të madhe politike opozitare. Vladimir Putin këto kohë ka zhdukur Navalnin edhe nga burgjet, nuk dihet se ku është. Pse? Se ka frikë se mos Navalni do të regjistrohet si kandidat për president. Putin, Navalnin e ka frikë edhe në burg aty ku është. Edi Rama, bërë të njëjtën gjë. Nuk krejojnë kundërshtim me ligjin, regjistrimin e emrit tim si kryetar koalicioni. Edi Rama bërë edhe më shumë. Jo të që lejoj regjistrimin e emrit tim, po së lejoj regjistrimin e partisë demokratike nga friga dhe të merë. Ne jemi sot në këtë situatë kur ai me një zindrirë dhe primë është antikushtetuese. Ka vendosur që të arrestoj, të dënoj me arrestim Sani Berisha pa asnjë fakt, pa asnjë dokument, pa asnjë provë në një, për një proces që është më i ligjshëm që mund të bëhet.